Një propozimi draft statutit të asociacionit nga Krye Ministri Shqiptar Edi Rama ka nxalu reagime e diskutime në Prishtin në lidhje me dialogun Kosovë-Sërbi dhe asociacionin në veçanti. Ambasadori britanik në Kosovë Nikolas Abot ka thënë se nuk e ka ledzuar draftin e Ramës, por si pas ti, Kosova duhet ti dëgjoi kërkesat e miqve të saj. Shqipëria është një vend që është shumë afër Kosovës. Ne e dim se javën e ardhshme do të ketë bisedime me qeverive. Jam i sigurt se do të ketë shumë çështje në tryez. Këshilla ime për qeverinë do të jetë që ti dëgjoj të gjitha këto. E shefja e grupit parlamentar të Lëvizjes Vetvendosje, Mimoza Kusari Lila, thase nuk mendon se ky draft mund të shkojë shumë larg dhe sipas asaj nuk i takon Ramës që ta hartoj këtë dokument. Po kjo dokument i shkruan nga Zoti Rama, besoj për atje edhe për ku është njësur. Ajë dokument nuk është për Fransën, për Gjermanin e për shtetet tjera, ajë dokument është për Kosovën. Dhe para se të shkoj atje, duhet jetë i Kosovës me Kosovën për të Republikës Kosovës. Pra ndaj nuk kanë tjetër që ka të shtoj, nëse dikush e merë ose ndjehet që ka patronatin në bi një proces që nuk e ka por ndryshme me ndonën kryetari i PDK Senver Hoxhaj, i cili propozimin e Edi Ramës e shenë në interes të Kosovës. Me kam pa dokumente, po se ka da Edi Ramë me mu, dhe unë me dhejtë që zëti Ramë me propozimin e ti, po përnë për që ti përmbush interesat e shtetit të Kosovës uh, në një kohët cila është kritike dhe asesit ti dopsoj këto interesat. Nga alianca për ardhëmërin e Kosovës në krejtë këtë situatë, më shqetsuese i shohin relacionet mes Kosovës dhe Shqipëris. Dy problemi i kemë themelore. Problemi i parë është që pika e bashkëpunimit Shqipëni-Kosovë është nivelin matë ullët të ka orë puna në këtë komunikim. E dyta, a priori nuk duhet me gjyku, diçka që vjenë prej Shqipënije, keqë. Drafti e diramës për statutin e asociacionit është thënë se u është dërzuar qendrave kryesore botrore, por jo edhe qeveris në Prishtin.